Dakor, jemi tani për të folur pikërisht për ditët e kujtesës, është festivali cili fillon pikërisht sot deri në datën 26 shkurt. Dhe marr shkas pikërisht nga kjo, ne kemi një pyetje në Facebook-un aty CNN, ku ju pyesin pse duhet folur ende për krimet e diktaturës. Pse duhet të vazhdojmë të flasim për krimet e diktaturës së shpejtë? Edhe natyrisht kanë po. Edhe kanë ardhur disa, edhe un dua të lexoj për shembull këtë që Gjergj Vrumo na ka shkruar, që të mos na duket normal një parlament pa opozitë, media pa fund, por në vetë censur, qytetarë të trembur të shprehin lirisht qëndrimet e tyre, kërcënimi me gjoba dhe burr për çdo që guxon të protestoj, duhet flasim që të sigurohemi se diktaturat do të mbeten histori. Shumë e bukur kjo. Faleminderit Gjergj për komentet. Për mos harruar mirë. Të tjerë kanë shkruar shumë. Jonida Godole zonë zotrin nga Instituti për Demokraci, Media dhe Kulturë, sot me ne ata i organizojnë këto ditë të kujtesës. Mirëmëngjes, e di që është misioni yt i përvitshëm dhe ja ku erdhi edhe këtë vit. Po, erdhi edhe këtë. Çfarë do të ketë të veçantë? Kjo sepse qëllimi është kujtesa, pra ruajtja dhe mbajtja është ja pika që duhet bjerë në të njëjtën vend që të bëj atë vrimën e saj, pra po na trego pak si është. E veçanta një herë këtë vit është që ndodh në kusht të pandemie, kështu që ne nuk mundemi dot i kemi gjithë në sallë, sikurse i kemi pasur, sidomos po flasu për kategorinë e ish të burgosurve politik për ndjekurve që janë edhe në moshë madhe. Shtyrë në moshë, po. Shtyrë në moshë, kështu që e mira pastaj e pandemisë është që shumica aktivitete do të jenë hibride, pra do jenë 10 veta sa që është lejuar në sallë dhe pjesa tjetër pra mund të marrin pjesë tani nga diaspora, gjithkush mund ta ndjekë online në Zoom dhe në Facebook, në gjitha platformat. Kështu që të shpresojmë që do të funksionoj. Patëm një dilemë, ta bëjmë apo jo, ta shtym apo, por jo, do me thënë ne do të vazhdojmë, sidomos këtë vit kishte dhe sebep, pra sebepi është në datën 20 shkurt, 1991, kemi 30 vjetorin e rëzimit të statujës së diktatorit. Që është nesër. Dhe ne do të kemi një ekspozit në sheshin Skënderbej, që është e hapur dhe në fund muajt, me titull Rënja e një diktatori, nga ana kronologjike gjithçka çfarë ndodhi, ka dokumenta arkivore. Gjeni më pak interesante. Çfarë do të ketë veçantë? Çfarë ka që do të godasi vëmendjen e njerëzve që duan ta vizitojnë pikërisht ekspozitën? Për cilat janë elementë, fotografia, po, ka dokumenta arkivore, ka dokumenta arkivore deri te bisedat tek bisedat e komitetit qendror, për shembull çfarë do bënin pas vdekjes së Enverozës, çfarë të bëjmë, dhe kishte shumë idera, ndër ato ishte për shembull që Tirana të merrte emrin Enver Hoxha, është mjaft interesante, dhe si Tirana dhe qytete të tjera, por siç del nga ato diskutime Ramiz Alia tha që nëse do t'ja vendosim Tiranës emrin Enver Hoxha, do mërziten qytetet e tjera, kështu që me shumë stil presoi u shmang iku emri, pastaj u jepeshin, po them, propozime absurde, se cili përpiqet t'ja kalon të tjetrit në servilizëm, në shfaqje, ku diun. Aty kemi pra kemi dokumenta, kemi foto, kemi por më tepër edhe kronologjia deri tek po them teoritë e konspiracionit, që është një rastend, gjithçka çfarë mendohet, sepse ka pasur shumë teori, janë hedhur edhe nga eveja e diktatorit atëherë në Xhmia, që po them statuja që ishte montuar aty mundet që të jetë që të jetë bërë gati për të hedhur nga vetë regjimi, pra këto i ka shkruar të veprat e saj dhe këto janë zëra që qarkullon, pra kemi mbledhur disa nga teoritë e konspiracionit, shakara, po themi batuta të ndryshme që sigurimi i mblidhte pas vdekjes së Enver Hoxhës, se çfarë thuaj në për Shqipëri për të, sidomos në zonën e Shkodrës, Në Shkodër po talleshim me Enver Hoxhën. Po, se për shkakun po mendonin për sigurimi merrte gjithë shënime dhe ja çfarë thon. Po, se për shkakun po mendonin për ku do ta ngrem statujën, janë debate gjata ku te cili vend e kështu me radhë, si u zgjodh pastaj vendi që ishte dhe pastaj ishte se si do vendoset kjo statujë në Gjirokastër, në Korçë, dhe në Tiranë, në Shkodër dhe për shkakun njëri po them njëri qytet e donte të bukur, njëri e donte Trim, Vlora, e Zëm, ishin gjitha shakara dhe në Shkodër sidomos mos na sillni gjallë. Këto gjallë mos na sillni. Dhe këto i mblidhte sigurimi të gjitha dhe i vendos aty, kështu që është interesante. Natyrisht do kishim pasur dëshirë të vendosnim disa dokumenta që ishin shumë pikant, por ishin të padeklasifikuar. Kështu që kjo është edhe një thirrje ime në këtë po them 30 vjetor
të rrëzimit simbolik të diktaturës, një unë do kërkoj një deklasifikim të plotë të dokumentave që kanë siklën sekret tepër sekret, sidomos Ministrinë e Brendshme, se të arkivi qendror kemi një deklasifikim të madh të dokumentave, edhe të sigurimi, pra do doja një akses të lirë për qytetarët, një akses të plotë tani pas 30 vjetësh për të parë çfarë ka ndodhur, për të kuptuar vetëm historinë, por për të kuptuar edhe të shkuarën e figurave publike që ne kemi, po themi, akoma në jetën tonë publike, kështu që një transparencë plot e përgjegjësve, e përgjegjësive dhe gjithçka që ka ndodhur në diktaturë, kjo vazhdon të jetë thirrja ime e përhershme, se çfarë ndodh pastaj, a gjykohen apo jo, kjo është një gjë mua më intereson vetëm transparenca si fillim. Ne duhet të dim me kë kemi të bëjmë këtu. Vetëm kështu do thosha unë, ne mundemi që të jemi të sigurt që këto gjëra nuk do të përsëriten. Është akoma një plagë që dhëm kjo Jonila? Është një plagë që dëm në shoqërinë tonë e cila është shumë e polarizuar, vazhdon që të jetë polarizuar në politikë edhe në shoqëri, e ndarë me dy kahje, pra ne e shohim akoma, nuk mundemi dot që ta kapërcejmë këtë të ishe në krau natyre, pra i majti i djathtë i atërshëm që s'është i majtë dhe i djathtë ideologjik, po është thjesht historik, pra po themi komunist, antikomunist, si qëlloj, dhe kjo të vazhdoj akoma, edhe të rinë që vinë nga to familje, për kace, natyrisht jo të gjithë, unë punoj me të rinë, një pjesë të tyre janë krejt neutral, edhe kjo është shumë problem, pra neutral do me thënë s'kanë absolutisht asë një mendim, edhe kjo gjë është shumë shqetësuese, sepse një mendim duhet ishte, mendimi është që ato sisteme që jo vetëm në Shqipëri, ato regjime që jo vetëm në Shqipëri, po kudo në Europën lindore dhe qëndrore, janë dënuar kolektivisht nga kolektivi, jo thjesht nga një pjesë e popullsisë, si sisteme kriminale, regjime kriminale kanë qenë diktatoriale. Atëherë, për këtë duhet binim dakord të gjithë, dhe ne, siç më rezulton mua, nuk jemi dakord akoma për këtë. Akoma, sa po unë postoj për shembull në Facebook një material ose diçka, me njërë vjen tjetëri e thotë përse ti flet për atë për kohën deri atëre, kur prap ishi mirë dhe nuk flet tani për kohën deri tani. Dhe unë them gjithmonë patjetër unë flas për kohën deri tani, po unë e shoh si pasojë. Nuk e shoh këtë si problem, e shoh si pasojë që ne nuk e ndaluam atëherë në 90-të, në 91-shin, pas zgjedhjeve të para të lira, të mars, do të 22 mars të vitit 91, nuk mundëm dot që të etablonim një kulturë, pra të vendosim një kulturë të ndëshkueshmërisë së krimit dhe të mbajtjes së përgjegjësisë. Nëse kjo do ishte bërë, të paktën për disa persona, nuk do ishim këtu ku jemi. Në fakt pati përpjekje, kemi gjyqet e para që ishin, po themi gjyqet që quhen të kafes, por nuk është vërtet, pas atyre kishim dhe gjyqet e genocidit, që nuk flitet shumë për ato. Por ato gjyqe u shfuqizuan, pra vendimet u shfuqizuan sa po erdhën ish komunistët, po themi socialistët atëherë në pushtet, dhe u kthye gjithçka nga e para dhe elitat e vjetra u rikthyen, po themi u futën në sistem sikurse e kemi sot. Pra unë aty shoh një thyrje të madhe 97-a në çdo lloj aspekti e ktheu dhe i qasjen tonë ndaj demokracisë pas, edhe atë shpresën që kishin pasur dhe zhvillimet që kishin pasur dhe që ishin të konsiderueshme si shton ekspertët në krahasim me vendet e tjera, dhe pastaj ishin pararoj pra drejt Bashkimit Evropian, po ishin vërtet edhe kam të vërtet paktën si. Por ajo iku edhe Eurobarometri më mend atko ishin vlerësime shumë mira për Shqipërinë, por gjuna, do të thënë që morëm atë këthes gabim atë, po le të flasim pak për politikën sot, sepse mua më duket sikur disa nga njerëzit më të egër, po themi kur vjen puna tek sulme ndaj njëri tjetrit janë politikanë, nuk ka asnjë lloj gjë. Çfarë roli luan politika sot lidhur me të shkuarën, lidhur me atë ndarje nga e kaluara, është reflekton ajo vërtetësi, transparencë apo luan me këto, ti e the, të ndarat ideologjike për të mbajtur, po themi socialistët që ne jemi ajo vazhdimësia, kur duan, e kupton, po dhe si jemi edhe jemi, kur na intereson. Kjo është një temë që përdoret në fushat elektorale, është një temë që është përdorur politikisht nga të gjitha partit politike. Për të parë sa seriozisht e ka shteti jonë edhe qeveria, se tani po flasim, jemi këtu në aktualitet, më thoni çfarë dini ju që do ndodhi nesër? Çfarë ceremonie shtetërore do ndodhi nesër? Me rastin
e rrëzimit të shtatorës së Enver Hoxhës. Simbolik, ta lëm atë. Unë e mbaj mend atë ditë, ti e mbaj mend atë ditë. Unë s'kam qenë këtu, po e mbaj mend nga po s'kam qenë. Po, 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 ceremonira kur na intereson politikisht. Në këtë vit elektoral qeveris, e cila ka mbështetje shumë të gjerë akoma te familjet e veteranëve, të sëmajtës të atyre që ishin të lidhur, ne shohim është qetësi e plot. Dhe për mua kjo është turp. Kjo është me të vërtetë turp, nuk ka ndodhur në asnjë vend të lindjes. Pra në ditët simbolike kemi pasur festime të jashtëzakonshme duke filluar nga Gjermania që në që për para dy vjetësh, ne jemi më të vonuarit, sepse edhe diktaturat e ne ra, po të e më vonë, pra statuja jo në është ajo që ra më vonë nga gjithë të tjerat, edhe unë mendova që do t'ishte një gjë më e madhe, kjo nuk është një ditë. Pra do t'ishte si ku Gjermania, po thua ti të mos festoj rënin e murit Berlinit fare. Asgjë, dhe imagjinojnë se çfarë aktiviteti ata patën, se unë kam që vetë ftuar, në Leipzig dhe në Berlin ka qenë jashtëzakonshëm kurse ne kemi fiksuar festat partizane dhe kjo është një gjë që për mua është e turpshme. Pra nuk mund të flas tani më po them me doreza, sepse kjo i përket të gjithë shqiptarëve. Rënia e atij sistemi nuk i bëri mirë vetëm, nuk ishte mirë vetëm për të përndjekurit politik. Ishte mirë për gjithë Shqipërinë që kishte qenë izoluar. Po duket sikur një pjesë u vjen keq për këtë, prandaj nuk duan të shkojnë atje. U vjen keq që ka rënë nga ai fik. Këputur, po, është një pjesë e vogël besojun, është një pjesë e vogël e cila është një pjesë e vogël këta që janë tamam po themi nostalgjik, pjesa tjetër janë thjesht politizuar. Janë thjesht politizuar, mbështesin një qeveri, kanë përfitimet e tyre oportuniste, siç ka qenë gjithmonë, kanë përfitimet e tyre pragmatiste, por kjo është, pra ne jemi një po themi organizatë jo qeveritare dhe marrim përsipër prej kaq shumë vitesh tani të bëjmë një gjë që duhet ta bëjë shteti. S'kemi pse ta bëjmë ne me Fondacionin Konrad Adenauer, s'ka pse ta bëj Gjermania këtë me ne. Nuk dua ta politizoj fare, sigurisht, po. Jo, po them thjesht për të parë se sa seriozisht e kemi ballafaqime të shkuar. Jam shumë dakord, nuk dua ta përmend kryeministin në këtë, po ai mbahet si një antikomunist, edhe ka shprehur disa herë. Dhe kjo është më shkëlqyer se akoma, nëse ne do lexojmë refleksionet e tij, pra për mua një ndër veprat e parë mjaft intelektuale që ka shkruar atëherë Merdian Klausin, gjithë mendimet e veta, dhe qasja që un kam pas dhe njoja që un kam pasur me zotin Rama kur ai shkruan te gazeta Koha Jonë atëherë kur edhe un punoja aty. Pra ka qenë një ndër antikomunistët i cili me të vërtetë nuk e kishte, ishte deklaruar dhe me fakte, me bindje dhe ky transformim i tij, un nuk besoj se është brenda vetes së tij, por është patjetër ai është në një parti tek e cila nuk kishte lidhje tishte, pra nga ana ideologjike le ta themi. Dhe patjetër që domethënë thjesht intereson, por kjo nuk e justifikon atë. Kjo nuk më mëshison kjo, pse qeveria mos ishte më aktive, po themi në këto ditë të kujtesës, pavarësisht Partisë Socialiste etj. Sepse është fushat elektorale. Po vitin që shkoi, domethënë sepse gjithmonë ka mbetur i kemi ndarë të 91-s, pra janë disa festa që festohen dhe anatemohen nga ana tjetër, siç shtam peza i kështu me radhë. Po shikoj ditën e shmirimit. Disa të cilat janë festuar, disi është bërë një ceremoni e vogël, vetëm kur ka qenë PD-ja në pushtet, vetëm ato 8 vitet, po themi, dhe në fillim, kur ka qenë pushtet, nëse do shohim gazetat, se i kemi dhe tek ekspozita, pra nëse do shohim, kemi RD-n, kemi të njëjtat gazeta pas ato vitet, pas, të cilat bënin një lloj jehone kësaj ngjarje, pjesa tjetër se ekzistonte, kështu që jemi të ndarë edhe te festa. Për mua duhet të ishte fest kombëtare, Blendi, fest kombëtare e rrëzimit, pra një fest zyrtare, pushim dhe me shumë aktivitete që ne të gëzojmë që më në fund diktatura ra dhe pastaj të merremi frika, imagjinoj se çfarë ka shumë simbolik të fortë. Dhe pastaj të merremi me pyetjen a ra me të vërtetë dhe kjo do jetë një ndër që sot i ftuar. Kjo pastaj jon që kemi sot i ftuarin deri pra ai që do mbaj fjalën kryesore është profesor i njohur që është në Austri, Oliver Schmidt, historian i njohur edhe për Shqipërinë, për shumë vepra që ka shkruar, dhe ai do të merret me temën kush ishte veçanta e komunizmit shqiptar dhe a dim ne sot pas 30 vjetësh më shumë për komunizmin shqiptar. Nëse nuk dim që afërsisht kjo do jetë po themi teza, nëse nuk dim pse nuk e dim. Pra me këtë ne do merremi gjatë gjithë javës dhe mbyllet në datën 26 me kemi 70 vjetorin e pushkatimit të 22 intelektualëve në 26 shkurt të 51-shin, ndërta edhe një grua atyre Sabia Kasimati,
asgjë edhe për këtë nga ana shtetërore, pra do jetë thjesht prapë Instituti i Studimit të Krimeve dhe familjarët dhe ne që do merrem, po janë kështu si të ndarë. Jo, paka shumë i përgjithë. Jo, doja t'i bëja thjesht Nilës atë pyetje që kemi për televizionistë për ta mbyllur, domethënë, sepse gjithë besoj gjithë thelbi ky është. Pse duhet të folur ende për krimet e diktaturës? Sepse pa sqaruar, pa bërë transparent çfarë ka ndodhur atyre, kush ka qenë përfshirë, si ne kurrë nuk do ta shërojmë këtë plagë. Pra ilaçi që ne kemi zgjedhur ilaçi që kemi zgjedhur përmes harresës së qëllimit, përmes harresës së qëllimit nga sipër, po them, se patjetër dhe nga njerëzit është rruga e gabuar për të sill paqen këtu mes njerëzve. Ne kemi shumë nevojë që të vendosim më në fund një pajtim me njëri tjetrin. Jo më të kemi këtë polarizim që kemi. Për sa kohë do ta kemi këtë, do të kemi këtë politikë të polarizuar, e cila është e interesuar vetëm drejt eksesit, vetëm drejt, po themi, agresivitetit dhe vetëm duke mbrojtur vetëm ata, dhe ata e dinë që nuk do të ndodhi asgjë, sepse historia ka treguar që atyre që kanë bërë krime më të rënda atëherë nuk u ka ndodhur asgjë. Kjo u jep dhe shpresë atyre që gjithçka do të qëndrojë siç është. Në çastin që ne nuk bëjmë, po themi, transparent të shkuarën, dhe aty do shohim që shumë figura, edhe që janë në politikë sot, dhe në policie të tjera, janë akoma në sistem, le ta vendosi pastaj populli, po unë nuk e besoj më që ne nëse do hapim dosje dhe do shohim çfarë kanë bërë këta persona, tamam, dhe si kanë arritur aty ku janë, jo përmes, po themi, zotësive të tyre, përmes meritës të tyre, po përmes dëmit që u kanë shkaktuar deri në krim të tjerë njerëzve, atëherë besoj unë që ne si shoqëri vetëm atëherë do reflektojmë të paktën breziri. Se mbas e pjesa tjetër është tepër vonë për të ndryshuar mendim, po breziri do thotë stop. Jo më tani me këtë, duam njerëz përgjegjshëm. Bërë një gabim, do ndëshkohesh, kjo është përgjegjësia. Dhe për këtë vlen edhe ditët e kujtesës që fillojnë sot dhe deri në datën 26 shkurt. Kështu që diçka për mos të humbur dhe për të reflektuar. Faleminderit Jonila që jeni. Faleminderit dhe ju që jepni hapësirë këtyre temave. Shumë mision shumë i rëndësishëm. Për gjithë ne, shumë faleminderit. Faleminderit. Lira Godole, zonja e zotrime, ne pra për të folur për ditët e kujtesës nga Instituti për Demokraci, Media dhe Kulturë. Dhe kemi mbritur në fund të programit, është e premte sot, kështu që ne takimin e radhës e kemi të hënën. Kaloni fundjavë sa më të bukur, shiheni bashkë të hënën. Mirupafshim.